Ai keni planifikuar se ku do i kaloni festat e fund vitit? Cila është arritja juaj më e madhe për vitin 2021? Në Skipëri. Skipëri? Po, ku? Jashtë i kam festuar. Ku? Po më mirë se tek shtëpia jote ku ka. Do dilni? Po si do dal? Cila ka qenë arritja juaj më e madhe në për 2021? Arritja më e madhe? Që të ndrohen qeveritarët. Dhe i kalem në Angli. Në Angli? Pse jo në Shqipëri? Sepse kemi familje atje. Cila ka qenë arritja juaj më e madhe për 2021? Për 2021 ka qenë të isha bë boksier. Po, dhe ja rri. Vitin tjetër me kismet, dhe ja dalim. Dikur e auto u këti. Arritja më e madhe të hecim sa më shumë për para. Që dhe vendi jon të heci për te. Në shpi, besoj. Do dilni me shoqëri? Së di, me këtë punën e orarit, me thënë drejtën, pak vështirë, po së di, ndoshta në shtëpi do mblidhemi, po s'ka kam idenë. Cila ka qenë arritja juaj më e madhe për 2021? Kemi mbjetuar. Fund vitit në shtëpinë tonë. Pse ja, dalim për ditë. Shumë bukur këtu. Cila ka qenë arritja juaj më e madhe për 2021? Që jam e qetë, kam shëndet, edhe kjo është kryesorja. Në shtëpi, ku do kalojmë? Festat në Spanjë. Kur do ikni? Datin 25. Cila ka qenë arritja juaj më e madhe për 2021? Asgjë. Po nuk e di, domethënë se kam planifikuar akoma. 2021-shin për zotin akoma s'kam vënë, domethënë akoma s'kam parë diçka që mund të kem arritur. Keni bërë asgjë? Jo, akoma jo. Po 2022-shin çfarë prisni? Shpresoj që të bëhet diçka më ndryshe, domethënë të jetë diçka më e mirë, më pozitive për gjithë ne, jo vetëm për mua. Ja, këtu jemi. Ku në shes? Në shes ku të Më dhe ku dali momenti? Me kë? Po, me familje. Cila është arritja juaj më e madhe për 2021? Arritja që të punoj tek federata, më thëmë puna që kam.